të katër shtatorje dëshmoj të kundër tënë për fatë keqë. Dhe revista e një orë amerikane, The Times, para ca ditësh, gjithashtu e dëshmoj të kundër tënë. Ata ishin pregaditur që të bërë një akt agresioni me për masa shumë të më të mdha se sa që përfundoj me 24 shtator falë vigilencës së theksuar të shërbimeve të ndryshme të partnerve ta, natyrisht edhe të Amerikanve, por mbi gjitha falë një operacioni thuese kirurgikal të njësive speciale të policisë sonë. Paralajmërimet janë tashmë se Serbia përgatitet për aksionet kësaj natyre sërish. Ndërkaq dislokimi i tri prej katër armatave sa disponon Serbia rreth e përqarë Kosovës, për fatë keqë më du të them se demanton bindjen e ambasadorit Amerikan se Kosova është krejtësisht e sigur. Pra, mendon se edhe masat shtesë, sepse ushtuan trupat mbas 24 shtatorit, ndoshta edhe u ndërgjegjësuan pak ndërkombëtarët që Serbia nuk është ashtu si që hiqej në përtryezat e bisedimeve. Vazhdojnë rrezik, pra ende nuk janë ndërgjegjësuar aq sa duhet, ndërkohë në këto momente jemi duke parë vetëm pak çaste dhe pamjet e mbritjes së Miroslav Lajçak në selinë e kryeministrisë, ku do takohet me zëvëndës kryeministrin Besnik Bislimi. Janë këto pamje të drejtë për drejta në këto momente, pra që ka mbritur zoti Lajçak. Zoti Lajçak ka bërë të ditur se do të jetë dinari në qendër të takimit që do të ketë me zotin Bislimi pas refuzimit për të takuar në fund të shkurtit, pasi zoti Bislimi tha se dinari nuk mund të jetë pjesë e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Sot pritet që kjo çështje të diskutohet në selinë e kryeministrisë në Kosovë në këtë takim, për të cilin në fakt zyra e kryeministrit thot se në qendër të takimeve do të jetë zbatimi i marrëveshjes bazike të nënshkruar në Bruksel. Mirë, ndjes zoti Rama Baja.